I nxehti afrikan nuk do të largohet nga vendi ynë të paktën edhe në gjysmën e parë të muajit gusht. Parashikimet flasin për një rritje të temperaturave në ditët e para të gushtit, që pritet të kulmojë në datën 6 deri në 46 gradë Celsius. Qytetarët shqiptar këtë ditë po përballen me të nxehtin përvelues të Afrikës, që pritet të vazhdojë edhe në ditët në vijim. Si për të fshehur të nxehtit përvelues, qytetarët zgjedhin për të pushuar dhe freskuar në ambientet e pakta të gjelbëta të qytetit. Situata nuk paraqitet as pak optimiste. Për ditët në vijim dhe në fundjavë, termometri do të shënojë 42 gradë Celsius dhe një ulje ndjeshme me 1 gradë të diellën. Alarmi i kuq për temperaturat e larta ka përfshirë të gjithë Ballkanin, ndërkohë që nxehti afrikan do të vijojë në pjesën më të madhe të muajit gusht, për të kulmuar në datën 6, ku pritet që termometri, sipas parashikimeve, të shkojë në 46 gradë Celsius. Qytetet më të nxehta gjatë kësaj fundjave dhe në vazhdim pritet të jenë Gjirokastra, Shkodra, Tirana dhe Berati.